Prejdisadita, 50 vajza e djemë të shkollëve të mesme të qytetit kanë nisur provat për finalen e eventit Miss dhe Mr. Dursi. Këtë vit ndryshe nga herët e tjera, numri konkurruzëve është më i madh, pasi edhe në përzgjedhje janë paraqitur më shumë të ri, rreth 257. Pas seleksionimit të konkurrentëve, organizatorët e këtij eventi kulturor janë përfshirë tashmë nga ethët e provave që intensifikohen më tepër me afrimin e momentit final. Këtë vit me rastin e vitit të Skënderbeut, në këtë event është alternuar tradicionale me klasikën. Lidhur me këtë veprimtari, organizatori e këtij spektakli bukurie, Muzeu Konduri thotë: "Këtë vit është viti i Skënderbeut dhe kemi alternuar tradicionalen me klasikën, duke imituar paksa edhe Miss dhe Mister Turizmin. Njëkohësisht pjesëmarrja e të rive është rritur sepse vetë prezenca e 257 konkurrentëve na imponoi për të bërë një selektim paksa të vështirë. Kështu që këtë vit për herë të parë kemi 25 konkurrent djem, 25 konkurrent vajza. Të gjithë elementët, të gjithë komponentët e produksionit janë më të arrira. Miss dhe Mister Dursi sipas garuesve i plotëson konkurrentët me më shumë ëndra për të ardhmen. Miss dhe Mister Dursi është një eveniment mjaft i veçantë. Ai nuk është vetëm të nxjerrë në pa bukurinë, por edhe personalitetin tonë. Ne gjithashtu jemi brezi i televizorit, kompjuterave, por ky eveniment na nxjerr personalitetin tonë dhe çdo gjë që ne mund të bëjmë më së miri. Është viti 9 i vijimësisë së traditës që dy fituesit të kurorës përfitojnë dhe burë studimi. Eventi do zhvillohet mbi 2 mars në Pallatin e Sportit Ramazan Jala.